Jo, përshëndetje shqipe, mirë se erdhët të neve për gaming, mirë se erdhët shqipe të luja si labrerat. Këtu jena shqipe me Lucky Blockat, egg Lucky Block, edhe shqipe dërta me ju kallzue. A po ju pëlqen shqipe që ki karakter për tipit të Skibidia? Që për zipit të, a po ju pëlqen djema që ki karakter? Që ki? Muti për i furt, po duke që ki karakter shqipe. Po vazhdojna të Lucky Block sekretat. Lucky Block sekretat, Lucky Premium Egg Lucky Block, a djem, më falni se u habita. Edhe s'po kena aura hiq. Hiq bro, s'po kemi aura. Hiq. Iste. Po s'po na duhen be që ta të dëm djem, po na duhen dëja i fort që është. Ta piruj, i kena qëto poshtë të fort, amo pirujna. Noltit i kena të, do të fort, të nalte i kena shumë të forta. I presh pak. Qëto i pa me diamant, këto i pa me gold, okej. Për t'i qilim edhe diamonds. Tralalera. S'na du me djem që si tralalera. What the fuck bro. Djemën edhe besin lava e kom kallzu që e kom morë edhe shumë fort pirin. Që do më thonë. Që djem besi lava. Te për i ndaj sa mos skibidia ju. Normal bro, skibidia është të gji. Edhe normal, ma i fort. Okej, pi qilim që Lucky Blocka. Mos po na qëllon diçka e mirë, ja bre bro. Sen s'po na vjen bro djem. Hiq, no aura. E? Djem, apo më jam. Jo. Hajde djem, ishallah në bjen diçka e mirë. Jo bre bro, që po më duhet bu që kjo? A be ta kish rohi Draboni Galaxy, po e fort ej. O, e kam qenë direkt këto. Të kjo që pra bjen, ta. Pse bro, që si kjo bash pra bjen, bash që kjo. I dëpt. O, Los Bonitos Divine, oh, super. Oh, bro, që kështa ka ro. A kisho bëra basketët Divine, po e fort i shbo. Ja, bro, bro. Peshas, së më duhet. Krath kësh po duhet. Kalika bro, s'ka dol, Bombay. Ko, po zim që se që ke gjelin e kom poz djem njëherë. Gjelin po. Edhe djem mund tash ti kështë të kallxujve që unë vendosa me bo edhe veç pak se ti hipi djem që të nalt, se kom harru me hip nalt. Se si kom pos poshtë, po harru me djem me hip nalt. Që i hipum që të ngat dragonit. What? Edhe në Lucky Block e pa më ja? Po valla. Dhe ke pa na po shqipe që a kena më Lucky Blocka? Jo, s'kemi. Veç të hipëm në sa garamat. E di që në ka ro bunit tralalera, po s'na duhen, e di se është. O, Los Bonitos! Po s'keme bro, nuk po na vymë bro, bro. Ja, bro, s'më duhen bro, që si Los Bonitos, dëpta bro. Hipëm garamat nalt. Unë e djem juve mu kam thonë që nëse i merë që e video, kur e pa ta morë një jau, 160 views, na duhen veç edhe 10 views, nëse i merë 160 views, je dini djem që unë i kam Robuxat edhe ja nisi i qujna giveaway-a njerëzve. Ju kom tregu, djem, që djem, unë nëse ju nuk besoni, e kam be, djem, një account shumë të fort që i ko. Do më thonë, nuk është account jem, po është account i, do më thonë, i shokit tem, që i ko 690.000 Robuxa. Edhe, djem, nuk po dija me hi te accounti i ati, edhe mi akqyr në sep sa Robuxa i ko. A bon, djem, desa me hi te accounti, edhe mi kqyr sa Robuxa i ko? A bon, djem, me hi? Nëse nuk banona, okej, djem, është pak një sekund. Okej, djem, ma në fund e kom gjetë posin e accountit, djem, ma ka kallzuaj. Po që kjo është i sfori herë skini e ati accounti, username-in account ndryshe, Visi the King. S'ko send sep, dhe më thonë që me thonë haj i del Visi the King, username-i, edhe këtë, djem, për Robuxa, s'ka kush i afrohet. E kam shok ngusht, amo për Robuxa, s'besoj që dikush mërët me ju afru. Se për Robuxa ki ka shumë ka kë, i ka nalë të këqyrëm. Veç i sholla nuk ja ka nonën. Veç i sholla, djem, nuk e ka të pru shumë Robuxa, se do ke nuk lun sep, ki lun një loj Evade dhe lun Murder Mr. 2, lujnë që si loja, din, që janë pak si të vjetra. Amo që të loja kja ja ka nonën, bro, shumë ka shti pare. Nuk e di, bro, veç sa Robux i ka total. Amo s'po dija me ja këqyr sa Robux i ka, po mos po më thot, mos po tuta se mos pi vjedhë diçka, amo jo, nuk pi blej, djem, kur gjo. Veç pe ja këqyr se sa Robux i ka, bro, nuk ka mundet, pa shakej. Pa shakej, djem, nuk ka mundet. Ki veç, bro, veç me duzën e ka, një klan edhe batin. Qëta, bro, nuk e di pse i man. Tira se në s'ka fly carpet, nuk blin kur gjo. Unë e kom rësi me provu save-in, edhe tash ti pëkqyrim sa ka, veç i sholla se ka tepru shumë. Ja ka shumë shumë. Ka, ja be, bro, mos më rren. O, di, oj. Nuk po di pja bli fly carpeti, po nështë ti. Pasha zotin i paha, qyre mëre? Ku, qyre mëre Robuxat? 690.000 Robuxa, what the fuck? Bro, kjo është milioner i Shqipënisë, bro, kjo djem është prej Shqipënie, ki shok jem, amo ki nuk fol me zo, kështu edhe veç lun loja, edhe se lun sebel, e ko që këtë skin, emrin e ko Vis, edhe mo, bro, fu, shumë për bro, e pa te pru, për shumë Robux, edhe, pasha zotin, bro, bro, a nëse ki po më, ki po mu i ka dikon 500.000 vetave me va qu fly carpetin, ban hamerin, gift dhe s'po harë gjithë kanë. Shumë për bro paha. Që djem kur të me aqu username në ko Visi the King, që edhe në chat e kom shkru. Shumë e bro paha, po sho zoti, bro, nuk ma ka marrë maja që ka të shumë ko Robux ke. Që djem, unë të kjo accounti këti që s'ko pare, ko 300 milion, veç se përdor do këtë, bro, këtë loj. Edhe ka me vra, jo me shumicë, se kom blin një ndoj palet qka, djem i kom blin një fly carpet, qka janë për këto 300 Robuxa. Iha. Shumë e djem pas ka ble. E djem, nëse bon, dhe me thonë pra, nëse bon, 200, në sekund, sot me loj, nëse bon që këtë video 200 views, unë kam e hi të accounti këti, edhe kom ja qu vetës, 100.000, ja, kam qira, ja të me vraua, ja, 100.000 djem shumë e kam të pru. Amo djem kjo nuk lun as, edhe bro kjo është pak më i madh, ki po djem 16 vjet, nuk e di, bro, pse s'lun Murder Mr. Murder vs Sheriff, bro, e fortë. Ti në bes ko sen tybe, veç Rebirth ti ka, edhe që ta i mon. Po djem, një sekund, a diçka, a t'ja bërë be, djem. Nuk po di be djema me ja morë që ta kanë. Për të shpak djem se e kom ofër edhe pi thëm a më po di accounting gift sa për një orë, bro, veç sa për një orë, atë mi jam me ma dhonë accounting, ma, bro. Veç për një orë, bro. Ma shumë jo, veç një orë. A ban? Okej, ja? Okej. Okej, djem ke mu ma dha accounting veç sa për një orë, tha. Luta qa dush, a din? Ama veç sa për një orë, ma shumë jo. Djem, nuk ka të më një, kom ja s'kom accountin. Jo, po më hajgori, jam se shto, për e kam atë më një fort mirë kje. Se me dhe me hi, bro, dhe me më me amo, s'kam accountin s'moj, se kje e kom e pas kej. Me të li farë sen, e kom me dy verifications, bro, ka kojt no, ke ti asa kejsë një hen account. Djem, amo shumë e pas ka accountin e fort, bro. Qyre bro, qyre, po këta në të sena i ka edhe s'lun se, bro. Qyre bu, so what the hell, nah, bro. Edhe s'lun se, what the fuck. Nuk po di jam a më majt bëq këtë account. Ama e bre, account për 2 muj, beba. Ja, më për 2 muj e ki kota, për 2 muj mërës më rap, ki mu kur për 2 muj accountit. Qyre që shë s'ka? Kuku, që ka mërë ki skin? E ki atë skinin që e kam edhe me Shqipnia? O djem ke pas ka atë skinin që e kam me Shqipni une. I promise to promise you fucking Pablo Escobar. O djem shumë e pa e pa accountin e fort. Djem koment, mbasi sa, një sekund, një sekund ka shku në erin, banja. Djem, unë e kam ju thonë diçka juve. Ama veç pak se ka dalë për banje se ju shkujt që. Një sekund, djem, e kom pak si larg këtë njorin që e kom morë, që e kom në account këti. A thonë djem unë e këti mi ja morë accountin, bro. Tjetër video. Kështu mi ja vjedh. Mi ja bo scam accountin. A thoni be djem, nuk u bë ide e keqe se i marr masarina brejno dhe për accounti jemi të i qes të kjo accounti, bro. Nuk u ide e keqe, veç pak, një minut. A po thu be bro me bo qysh ashtu? Djem, një sekund. Pasha Zotin, djem, pasha Allah, nëse i mrin që ke video, 200 views, 5 like, pasha Zotin, bro, ja vedhja accountin. Zot kom po bi, amo nuk o të mniki, se kjo është larg mue, se kjo mbajë. Pasha Zotin, bro, unë e këti ja vjedhja accountin, po shkoj që ke video, dikon, po shkoj, që me thonë, 200 views, 5 like, ja vjedhi bro accountin, pasha Zotin, djem. Mos jep të jem që këtë shanë se këtë Robux ma që juve ka 5000 Robux, ja, që varë. Jo, i djem ma që i fly carpetin, ban hamirin edhe admin panelin, që djem, mas nëse i ban që këtë video, dikon 200 views edhe 5 like, bro, unë direkt i djallit i shkoj në accounti, ja vjedhi, edhe bro i tham unë sa ka vjedha, për dhe? E gjot në djem, got në, mos vanohem e mos me hupëm accountin se ki djem edhe një orë ma jap ki mua edhe një orë ma merë, dhe me thonë ora 5, ma merë ki mua accountin, e jo got në, që mos ma morë shpejt edhe na t'ja vjedhim accountin ti, edhe jo që me ja vjedh, po qyre busa Robux, what the hell, yeah, bro, u glitch, shit, që u bo mëre? Djem u glitch diçka është pak. Dal na konta që shqipe na nxjerri prej accountit. Na ka qitë prej accountit. Oh, që kam i bo këtina. A, be djem, na nxjerri prej accountit. Po kësë është na djem, na e kena accountin ma të fort beset ati. Ja, po bëja i gorit, ja. Me Robuxa e ko aj, a sa për seb e ka mëne. A për me Robuxa ja do dorë më ti. Për me Robuxa, unë në maksimum më pas 30.000 ose 40.000 Robuxa, maksimumi që po them. Ai maksimum më të post 700.000 Robux, bro. A bedin. Bile bile shqipe, ai ka pas ble 1 milion, amo i ka hargjit, bro, edhe në kum len tash ti e ka ndru këtë pasin. Edhe më duket, bro, më ka një që i kom thonë këna mja vjedh akontin, edhe tash ti ja ka ndru pasin akontin që unë ati kurse një himo në akontin e ati. Kështu që na bo shqipe. Ai tash ti ja ka ndru edhe s'më i mi him, bro, mo. A une për sep, unë jam më i fort, a për tjera loja, që i lun ai është më i fort edhe për Robux, ai, bro, so në maksimumi djem, i kom maksimumi i pas 50.000 Robuxa, që gjëms 100 100. A maksimumi, ai më të pas 700-800 mijë, maksimumi që pezone. Se nuk e di sa i ka ai që për momentin, po maksimumi, ai për Robuxa ati nuk janë një hit, djem. Po vëdim se blen sa dën, bën çka dën, i ka këtë vetat. Sa i bro i ka 15-16 vjet, 16 thot, edhe i ka këtë vetat, bro, i ka ble. Edhe unë, që i s'di që një bo, bro, i ka ble, bro, ai, i gëzoft, ai s'na qënë djema mu, s'mi qënë hiç, do. Djem, tash ti kena me i këqyrën, se ajo e kishte më dhaj që këtë skin, amo kena me këqyrë me ndru tash si skibidi se po kena bo i gore shumë pa lidhje, dhe që ka shkesh video pa lidhje, tash kena me këqyrë me ndru skibidin e mërë dhe skibidi ma të fort, me skibidi dhe dy dragona, edhe kështu pe këqyrëm tash, të vesh pak, të bëj trading me njënë se ma ka qut, kom ja qut trading, vesh pak të punoj. O, shqipe, qa kena ndru, që djem? Kena mor Dragon Diamonds me Shark edhe Claws. Edhe veç që kena më dhonë, kena dhonë një Skibidi Base që Dragonin 1 bilion, Gara më 500 milion, veç që to i kom jop, edhe qyre shka kom morë. What the hell, nah, bro. Ku zjem që kena morë? Pa, ej, qyre more? Ku? Djema që këtë video jam linë me qyrë defat edhe më ma bo një like. Djem, e di që kena bo pak hajgore në fillim, po s'ka lidhje, sa ja kom të është i shukit të me so jemi, edhe s'muj me bo naj sen, bro, në kontin ati, që me bo djem. Është akonti ati, jo, s'muj unë i hi naj sen i bo, edhe kështë që djem, mos harroni me bo like, comment, subscribe, edhe shihemi në videon e radhës. Qka video o kom pak e gat, amo kena bo gjysën e kena bo me hajgore, po s'ka lidhje. Kështu djem, mos harroni me bo ju like, një comment, një sub, edhe shihemi në videon e radhës. Nëse doni me ja vjedh djem unë ati akontin, dhe me thonë mi hipet e telefoni ati edhe mi ja skam, sa ja ko pasin screenshot, nëse doni me hi në ati mi ja vjedh akontin, bëni në shkrit video 200 views, edhe unë me i herë hi ja vjedh edhe i shti berun të pita, i shti berun të pita ki akontit të aj, edhe ja fos scam edhe qaq. Kështë djem, qaq po di me jo thonë unë, kështë kalofshi mirë tonë dhe shihemi në videon e radhës. Bye bye.